të gëzuem qeshin e të pikluem presin shpinën e një kali me flatra të praruem e në arë. Në tjetërën, nana shef frymët në ardje, edhe mua, edhe vetën e saj të ardhë, edhe mua, edhe vetën e saj të ardhë për sëri të ardhë. E nana me m'kallzu diçka, po nuk di me folvesh. Ma lidh qafën me duart e voçla, se ka frik nana që e lëshoj vetëm në mes gjanash. E hapsinës e mbushur me aromë, e grimca drite që e trazojnë, dhe qa nana mos me lanë vetëm në këtë vend pa emra. E bëhemi gjigant që djelin preki me gjish dhe tokën me thembra të qara nga endjet, veç nana nuk prek as tokë as qjell, veç tamblin nga sisë të rjedh nana dhe ne hapim gojet poshtë rjedhës, e ngopemi me flak parajse në zemër dhe gjaku i hekur në rjedh, në trupin a bame i haru vetë tona në shtatë palë që i kur i nana, si nuse e bardhë me velën bisyë. Shkon nana pa ja shplu kush vellën e nurit, e sytë e saj pa i pa kush me sy. Veç në zemra që ruen tamblin fle nana, si puhiz e let lullësh në mushkri. Nga fryma në frymë ri nana ndërvena, as si fetus ma as si fëmi, as si nuse ma as si tambël, veç si mali për të pambriqmen, që nuk ka aromë, as tingull, as formë, e të pëlqet si zjarr në gjinë.